Suria El Kef Me emrin e Allahut, të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit, të gjithë e lafdrimet i qofshim vetëm Allahut, i cili i ka shpalur robit të vetë Muhammedit, librin, kuranin, dhe nuk ka lejuar në të as një shtrembrim. Një librë të drejt e pak undrëthënje, për të paralajmëruar një dënim të rënd për ai ti për jo besimtarët e për të përgëzuar besimtarët që bëjnë vepra të mira se do të kenë një shpërblim të mrekullueshëm xhenetit në të cilin do të qëndrojnë përgjithmonë si edhe për të paralajmëruar ata që thonë se Allahu ka bir kur farë dijenie nuk kanë ata për këtë dhe asë e tyre nuk kishin. Sa e rëndë është ajo fjalë që del nga gojtë të tyre, ajo që thon ata është veç se gënjeshtër. Mos vall, do të shkatrosh veten nga pikëllimi nëse ata nuk besojnë në këtë fjalë. Kur'an. Gjithçka në tokë ne e kemi bërë vetëm si stoli për t'i provuar se cili prej tyre do të jetë më vepërmir. Çfarë kanë në tokë, do ta bëjmë pluhur edhe A mos më ndove ti se shokët e shpelës së rrekimit ishin nga shenja tona më të çuditshme? Kur djelmoshat u strehuan në shpellë than: O Zoti ynë, na dhuro mëshirë nga ana jote dhe na jep udhëzim të drejt në tërë çështjen tonë. Ne u mbyllëm veshët, i vumë në gjumë në shpellë për shumë vite me radhë që të mos dëgjonin. Pasta i zgjuam për të parë se cili prej dy grupeve do të ishte më i mirë në llogaritjen e viteve të qëndrimit në gjumë. Ne po të tregojmë historinë e tyre me saktësi. Ata që janë djelmosha që kishin besuar në Zotin e tyre dhe ne u ashtuam atyre udhëzimit. Ne i forcuam zemrat e tyre me besim të që qëndrueshëm dhe ja ata u ngritën dhe thanë: Zotë i në është zotë i kjeve dhe i tokës, në kur nuk do të adhurojmë as një zotë tjetër përveçti. Po të abënim këtë, do të thoshim një gënjeshtër të shëmtuar. Këta njerëzit tanë kanë adhuruar zotat të tjerë përveç ati, përse nuk sielin ata një argument të qartë e bindës për atë që bëjnë? A ka më keqë bërë se a i që shpiv gënjeshtër ndaj Allahu? Për deri sa jeni larguar për e tyre dhe prej asaj që ata adhrojnë përveç Allahut, atëherë strehoni në shpel. Zoti juaj do t'ju dhuroj nga mëshira e tij e gjerë dhe do t'ju lehtësoj çështjen tuaj dhe çdo gjë që është në dobin tuaj. Dhe ti e shihje diellin. Kur agonte, anonte prej shpellës tyre nga ana e djathtë, e kur perëndonte largohej nga ana e majtë e tyre dhe ata ishin në një vend të gjerë në mes të saj kjo është një nga shenjët e Allahut. Ate që e uvzon Allahu, a i është i uvzuar dhe ate që a i e lënë humbje, ti nuk do të gjesh për të as një mbështetës që do të qonde në rrugën e drejtë. Ti do të mendoje se ata i janë zgjuar ndërsa ishin duke fjetë. Ne i rotullonim herë në kraun e djath e herë në të majtim. Qeni i tyre i kishtë shtrirë këmbët e para pranë hyrjesë, si kur të kishtë hasur në ta, me siguri do të kishtë e ikur mbushur me frikë për i tyre. Kështu, ne i zgjua më ta që të mund të apyës një njëri tjetrin, se sa gjatë kishin fjetur. Njëri për i tyre foli e tha, sa keni ndenjur këtu? A ta than, kemi ndetur ndoshta një ditë ose një pjesë të ditës. Më në funda ta than, Zotë ju e e di më smiri se sa keni ndetur këtu. Ta një njërin i për jush me këto monedha argendi në qytet, që të zjedhë ushqimin më të mirë dhe t'ju asiel juve. Dhe letë ketë shumë kujdes e mirë e të mos i apë të kuptoj as kujtë për ju. Sepse nësa ta qytetit vinë të ju, do t'ju vrasin me gurë, ose do t'ju kthejnë në fenë tyre, atëhere kur nuk keni për të shpëtuar. Dhe kështu e bëmë rastin e tyre të njohur të njerëzit që të kuptojnë se premtimi Allahut për rinjallin është i sigurt dhe se nuk mund të ketas një dyshim për orë në gjukimin. Dhe ja, ata bisedonin për qeshtje në tyre me njëri tjerëri. Disa thanë, ndërtoj unë i atyre një ndërtes si shenjë, Zoti i tyre di më miri për ta. Ndërsa ata që ishin më të pushtetshëm thanë: Do të ndërtojmë një vend adhurimi, tempull në hyrjen e tyre. Disa thon, ishin 3 dhe i 4 të ishte qeni. Të tjerët thon, ishin 5 dhe i 6 të ishte qeni. Kto janë hamendsi. Ka edhe të tjerë që thon, ishin 7 dhe i tetë ishte qeni. Thuaj, Zoti i me di më smiri në umri në tyre. Janë vetëm pak që e di në që qështje në tyre, përëndaj mos polemizo për ta o Muhammed, përveç se me atë që është e qartë, dhe mos përët askant për ta. Dhe mos thuaj kur se si për diçka, unë do të bëj pa tjetër këtë e atë nesër. Pashtuar në dashtë Allah, e kur të harosh, përmende Zotin të ndëthuaj, shpresoj se Zotin im do të mjap një udhëzim edhe më të mirë. Ata që ndruan në shpedhë në tyre 300 vjetë, djelor, duke shtuar nëndë për vitet hanore. Thuaj, Allahu e di mës miri sa kanë ndejtu. A ti i të konë fshekëtësia e qie dhe dhe tokës, sa qartë shikona i gjithë shka dhe sa mirë dë gjonë a i gjithë shka. Përveç ti, Allahut, ata, njerëzik, nuk kanë as një mbrojtës. Në vendimin e ti nuk mund të përzihet askush. Ledzo atë që të shpalur ty nga libri zotit të andë, askush nuk mund të ndryshoj fjalët e ti, dhe ti nuk do të mund të gjesh as një streh e mbrojtje përveç se te ka i. Bëj durim e qëndro vetë me ata që e lusin zotin e tyre mëngjes e mëramje, e që kanë përqëllim kënaqësin e ti dhe mos i hiqë sytë prej tyre të kërkosh stolit e kësaj bote. Mos ju bindë ti që ja kemi shkujtesur zemrën prej përmëndjeson dhe i është dhën epshit vetë, sepse puna e ti ka maruar. Dhe thue, e vërteta është nga zotin juaj, e kusht të doj, let besoj, e kusht të doj, let mohoj. Por jo besimtarët, ne kemi përgatitur një zjarë muret e cilit do t'i rëthojnë ata. E nëse kërkojnë shpëtim, do t'u jepet ujnë zehtë si bakër i shkryrë që do t'u apërvloj fytyrat. Sa e të mërshme është ajo pije, sa vendi keqështë aji. Leta dinë ata që besuan dhe bën dhe për mira se ne, nuk do t'ja humbim shpërblimin ati që është bëmires. Ata e kanë vendin në gjenetin e adnit, në për të cilin në rjedhin lumej. Ata do të stolisen me byzilyk floriri dhe do të veshin robët e gjelbra prej mëndafshit holdet të trash të qëndisur. Ati e do të qëndrojnë të mbështetur në shtretur të lartë, sa shpërblimi mregulluashëm, sa vendi bukur është a tregoju atyre si shembul historinë të dy njerëzve. Njerit për e tyre ne i dham dy kopshte rushi, vreshta, dhe ato i rëthuam me hurma, e midis tyre kishte fusha me bim të tjera. Të dy kopsht e frutat e veta pas një mangësi. Midis tyre në bëm të rjedh një lumë, a i pati prodhimet shumët, duke ju krenuar, i tha shokut vetë besimtarë. Un kam pasuri më shumë se sa ti dhe kam kra më të fortë. Kur ai hyri në kopshtin e vet së bashku me besimtarin, duke dëmtuar vetveten me mosbesim, tha: Un nuk mendoj se kjo pasuri do të shkatërrohet ndonjëherë. As nuk besoj se ora e kiametit do të vijë ndonjëherë. Por edhe nëse do të më kthejnë te Zoti im, padyshim do të gjej diçka edhe më të mirë se kjo pasuri. Shoku i vetë, pesimtar, duke e qortuar i tha, a e mohove atë që të kryoj nga dhejë, pastaj nga një piku uj dhe pastaj të bëri njërit plot, Por unë besoj se Allahu është zoti im, dhe unë nuk i bëj shok zotit ti maskant. Përse nuk the kur hyrë në kopshtin të ndë, qëfar do Allahu bëhet, s'ka fuqi pandihme në Allahut. Edhe pse m'she se unë kam më pak pasuri dhe fëmi se sa ty, unë pres që zoti im të mjab gjithka më të mirë se kopshti ytë, ndërsa për kopshtin tëndë të pres në një fatkesi nga qeli e aji të gëdhi i rafshuar. Ose ti shteroj ujë dhe ti të e gjesh më kurë, dhe kopshtet e ti u shkatruan vërtetë, A i përplaste shuplakat për shpenzimet që kishte bërë në to, ato u shkatruan që në ranjë për andaja i thoshte, oj, mjeri unë, si kur të mos i kisha bërë shok zotit tim. A ti nuk i dolin dë një kra që të andihmonte nga dënimi Allahut, ndërko që edhe vetë nuk mundi të andalonte. Në të tila sprova ndihma vjen vetëm nga Allahut, zotit i vërtet, a i është mëj mirisht për blyës, dhe a ije për fundimin më të mirë. Tërgoju atyre shembulin e jetës së kësaj bote, ajo është si ujë që ne lëshojmë nga qili, dhe bima e tokës e thithëta, por më pas ajo bëhet si bari thatë që është përndaj në errat, Allahu ka fuqi për gjithë shka. Pasuria dhe fëmijet janë stoli e jetës së kësaj bote, por veprat e mira që mbeten gjithmonë, janë më të mira të zotë i ytë dhe janë shpresa më e mirë. Një ditë ne do t'i shkullim malet dhe do t'asho është tokën të sheshtë e të shkretë dhe ne do t'i t'u bojmë të gjithë pa lëna s'kanë pasë. Ata do të silën të gjithë para Zotit të të reshtuar e do të thuet. Ta shmë keni ardhur para nesh ashtu si që patëm kryuar herë në parë. Por ju o muhues me ndonit se ne nuk do të saktonim për ju një dit të kimi për gjukim. Kur libri i punve do të vijet për para, ti do të isho është gjuna këtjarë të friksuar nga shënimet në të që do të thonë të mjerët ne, qëfar është kjo libri që nuk kalen as një vepër të madhe apo të vogël pa shënuar. A ty do të gjenjë të shënuar gjithë shka që kanë bërë. Zotë i ytë nuk i bën për dritësia s'kujtë. Kur u thamë me legve, bëni seqde për ademin, ata ranë në seqde, përveq i blisi. A i qenjë nga gjindët që nuk e respektoj u urdrin e zotit vetë. Val, anë vendin tim do të konsideroni si mik atë dhe pasartës dhe ti, nërsa ata janë armiqë tuaj? Sa këmbimi shumëtuar dhe i pa drejtësht kykë? Unë nuk i bëra ata, shejtanët dëshmitar të krijimit të qieve të tokës e as të krijimit të vetë atyre. Unë kur nuk do të merja për ndihmëtar ata që të njerëzit në humbje. Një dit, a i do të thotë. Thirini për ndihmë ata, për të cilët pretenduat se janë shok të mi. Ata do të i thërrasin, por idhujt nuk do t'u përgjigjet. Ne do t'u fusim u rejtje si dënim me styre. Keqëbërësit do të ashojnë zjarën dhe do të binden se do të hidhen në të dhe se nuk do të gjejnë shtek dalje prej e ti. Në këtë kuran, ne u kemi shpjeguar njerëzve gjdo loj shembuli, por njeri u kundrështonë më shumë se gjdo kush tjetër. Pas ardhi e së ullëzimit, njerëzit nuk e pengon as gjë që të besojnë dhe ti kërkojnë falje zotit të tyre. Ata veç presin të bjen edhe atyre fatkisit e popujve të parë, ose të vi dënimi balë për balë. Ne i dërgojmë profetet veç se si përgëzues e qërtues, por ata që mohojnë, përdorin të pavërtetat në polemikat e tyre, me qëllim që për mes tyre të dopsojnë dë vërtetën. Ata talen me argumentet e mija dhe me ata që kërsenohen. E kush është më i pa drejt se a i cili pasi i këshillohet me argumentet e Zotit vet, u akthen shpinën atyre dhe haron atë që bëri me duart e veta. Ne kemi vën bizemërat e tyre mbules që të mos e kuptojnë atë, kuranin, dhe në veshët e tyre shurdërin, prandaj edhe nëse i thret në rukë të drejt, ata nuk do të pranojnë kur u dhëzimin. Por, Zotit jy të falë shumë dhe ka më shirtë madhe, Si kur ti ndëshkonte me njëherë për atë që kanë vepruar, do tua përshpejton të dënimin. Por ata i pret koha e premtuar për logari, nga cila nuk kanë për të gjetur strahim. Ne i shkatruam ata popu i kur bën pa drejtësi, dhe për shkatrimin e tyre patën caktuar një afat të pakthyëshë. Kujto, kur Musa i tha djeloshit që e shoqeronte, nuk do të ndalem deri sa ta arri vend takimin e dy deteve, edhe si kur të më duhet u dhëtoj shumë gjatë. Kur arritën në vendin ku bashkoheshin dy detet, ata e haruan peshku në tyre i cili mori rrugën e vete u fut në det. Pas i e kaluan atë vend, a i tha djeloshit, Na je po se në lodhi shumë këj u thim. A i, djeloshi i tha, Eshe, Kur që ndruam të shkëmbi, unë e harova peshkun. Përveç shejtanit, as kusht tjetër nuk më pëngoj që ta kujtoja peshkun, që në mënyrë krejtë të qudichme, unë u fut vetë në dedhë. Atëhere, tha musaj, a i ati e vëndi që ne po kërkoj. E kështu ata u këthyën, edhe një hera ndi nga kishin ardhë. Ata gjetën një nga ropë tanë, të cilit i kishim dhuruar mëshirë dhe i kishim mësuar diturit dhe qanë nga na jo. Mosaj i tha ati, Hidrit, a pranon të vi me ty që të më mësosh diçka nga udhëzimi i drejt që të është mësuar ty nga Zotit? A i, Hidri, tha, sigurisht, ti nuk do të mund të kesh durim me mua, e si mund të durosh për gjëra për cilat nuk ke diturit? Musa i tha, Në dashtë Allahu, do të shorë se do të jem durimtar dhe nuk do të kundushtoj për azje. A i, Hidri, i tha, Nëse më shogjeron, atere mos më pyet për azje, deri sa unë vetë të të flasë për të. Dhe kështu ata unë nisëm. Kur hip në anije, a i, Hidri, hapi një vrim në të. A i, Musa i tha, Mos vale hape vrimën që ti fundosësh u vëtarë saj. Vërtet bëre një punë shumë të keqë. Hidri tha, a nuk të thash se nuk do të mund të kesh durim me mu? Mos më qorto për faktin që harovë, i tha mosaj, dhe mos më avështirë so këtë shëqërim. Ata vazhduan rrugën dheri sa takuan një fmi, të cilin a i, Hidri, e vrau. A i, Musa i tha, si e vrave një njerit pafajshëm që nuk ishte vrave as nje, kjo që bërë është vepër shumë e shumëtuar. A i, Hidri, tha, a nuk të thash se vërtet ti nuk do të mund të kesh durim me mua? Musa i tha, nëse pas kësaj të pyës për në një, atere mos më lejo të të qoqëroj. Tash më kërë syetim dhe i meje të mos më lejosh të të shoqëroj. Vazhduan uftimin dhe risa arritën të banorët e një qyteti e u kërkuan të jep një nushqim. Por, ata nuk i pranuan si mësafir. Aty gjetën një mur që gati porzohi, e a i, hidri, e ngriti atët. Musa i tha, si kur të kishe dashur, do të meri e shpërblim për këtët. A i, i ditur i thanë, Kjo është koha e ndarjes mes nesh. Tani unë do të tregoj për domethënje në atyre gjërave për të cilat nuk mundet të kesh durim. Sa i përket anijes, ajo ishte pronë disa të varfërve që punonin në të tëtë. Unë e bërë atë me cenë, sepse për para tyre ishte një sunduës që rëmbën të gjdo anije të regullt. Sa i përket djeloshit, Dy prindrit e ti ishin besimtar, prandaj patëm frikë se a i do t'i qonë ata në humbje e në mos besim. Kështu deshëm që Zotit u jetë të një tjetër fëmi më të mirë, më të respektuashu edhe më të dashu. Përsa i përket murit, a i ishte i dy djel moshave jetim të ati qyteti, e nën të ishte një thesar dhe babaj i tyre kishte qenë njeri i mirë. Prandaj, Zoti yt dëshiroi që ata të dy, jetim, ta arrinin pjekurinë e tyre dhe ta nxirrnin vetë sarin e tyre. Kjo ishte mëshira e Zotit tënd ndaj tyre. Dhe unë nuk bëra as gjë sipas dëshirës sime, por sipas udhëzimit të Zotit. Ky është sqarimi për ato gjëra për të cilat nuk mund të kesh durim. Ata të pyesin për Dhulkarnein, Thua ju, do t'ju tregoj disa gjera rrefti. Ne i dham pushtet në tokë dhe mjetë për qdo gjë. Kështu, a i ndërmori një ndëtim. Vashdoj rrugën dheri sa arriti atje ku përëndon të djeli. A i pasë djeli përëndon të në një burim të zi dhe atje gjeti një popu. Ne i tham, o dhull karnejnë, ata mund t'i dënosh ose mund t'i trajtoshmi. A i Dhul Karnejni tha, Ate që vazhdon me pa dretësi, ne do të dënojmë. Pastaj, a i do të këthej e zoti i vetë, i cili do të dënojmë me një ndëshkim të të mërshëm. Ndërsa a i që beson dhe bën veprat mira, do të ketë shpërblimin më të mirë dhe ne do të japim lehtësira. Më pas, a i unisër ishtë për uvë. Vazhdoj deri sa arriti atje ku linë të djeli. A i pas e djeli linë atje ku ishte një popull, të cilin e kishim bërë të pambrojtur prej ti, djelit. Kështu ndodhi dhe ne dinim gjithë për të, për forësën dhe sundimin e ti të drejt. Pastaj mori një rrug tjetër, vazhdoj diri sa arriti mes dy maleve. Atje tje gjeti një popull që thuaj se nuk kuptonte as një gjuh tjetër. Ata i thanë, o dhulkarnejnë, je gjugjët dhe ma gjugjët po sielin shkatrimen të tokë, a pranon që të të paguem dhe të nëngresh një mur mes nesh dhe atyre? A i tha, ajo që më ka dhënë zoti im është shumë herë më e mirë, por ju më ndihmoni me fuqi punëtore që të ngrej një mur të fort mes jush dhe mes atyre. Më silni hekur, pasi e ngriti në nivel me dy shpatet e maleve, thaë. Ndizeni atë. Kur nisi të vlonë të tha, më silë një bakër të shkrirë që të hedhë këtu. Në këtë mënyrë, ata nuk mund të kapërcenin përcenin në asta qanin më. A i tha, kjo ishte mirësi nga zoti i. Me gjithë kur të vi qasti i vendimit të zotit tim, a i do të bëj rafshatë. Vendimi i zotit tim është i sigurët. A të ditë, ne do t'i bëjmë ata të përzien si val njëra me tjetërën. Pastaj, do t'i fryhet surit dhe do t'u bohen gjithë bashkë. Atë ditë, ne do t'u atregojmë hapë të zi gjëhenemi një besimtarve, atyre që i kishin sy të verbuar ndaj paralajmërimeve të mija dhe që nuk dëgjoni. Val, me ndoni një besimtarët se përveçmeje mund të mërnin si mbrojtës e ropë të mi, ne e kemi përgatitur gjehenemin si vend pritës të jo besimtarë. Thuaj, atë ju tregoj për më të dëshpëruarit me veprat e tyre? Janë ata veprat e cilve as që një jetën e kësaj bote, por ata mendojnë se janë duke përmi. Janë ata të cilët nuk i besojnë argumentet e zotit të tyre, e as takimin me të, prandaj veprat e tyre as dhe në ditën e gjukimit, nuk do t'u japim as një pesh atyre. Shpërblimi i tyre është gjehenemi, përshkak se nuk besojnë dhe i marin për talje argumentet dhe të tërguarit të e mi. Nuk ka dyshim se për ata që besojnë dhe bëjnë pun mira, vend pritës janë kopshtet e firdeus. Aty do të jenë gjithmonë dhe kur nuk do të kërkojnë të largohën nga i. Thuaj, si kur deti të ishte boj për të shkruar fjalet e Zotit tim, deti do të shterej para se të përfundonin fjalet e Zotit tim, madje edhe si kur të mërnim edhe një tjetër si e i. Thuaj, unë jam thjesht një njëri si kur se edhe ju. Mua më është palur se Zotit juaj që meriton të adhurohet është një dhe i vetëm. Ku shpreson takimin me Zotin e vet, Lë të bëj veprat mira dhe në adhurimin ndaj Zotit të Tij të mos përzihej asnjë